Kompanitë e mëdha kanë përdorin ca teste screening që janë teste të vlerësimit, po edhe kësasior, por saksia e madhe së tyre të lë për dëshiruar, për faktin sepse kërkojnë pajisje instrumentale të ndjeshme që ato të përcaktojnë nivelet të sakta. Kështu që nëse një screening tek nxjerr një konfirmim pozitiv, kjo do të thotë që niveli i tyre mund të jetë më i lartë se ai që kërkohet, automatikisht, sepse edhe nivelet ato të screening test kur përdoren për të përcaktuar nivelet madje dhe disa fish më të larta se limiti. Kështu që janë dizenjuar dhe kështu përdoren, sepse mbas këtij screening test futet pastaj metodat instrumentale për të dhënë ose për të bërë madjet e sakta. Fermerët, unë do t'jap një thirrje të mos shqetësohen dhe do t'jap një këshill që pavarësisht se një ngarkesë qumshti, por kjo këshill nuk vlen vetëm për fermerët, por edhe për kompanitë e mëdha, sepse ka një fenomen të tillë, në qoftë se kafsha ose lopa ushqehet me një ngarkesë mikotike sot, me një porcion ushqimi me ngarkesë mikotike, ajo pas 24 orësh do reflektojë ta shkarkojë atë në qumësht. Kaq është periudha e biotransformimit dhe shndërimit. Po ushqimin e ka shumë ditë me radhë nga ky. Po pikërisht, kjo është dhe këshilla. Në rast se një fermer konstatojë në produktin e tij në qumësh, kur dorëzon te komunik, konstatohet që ka nivele të larta të aflatoksinës, gjë e parë që duhet bëj, duhet ndryshoj regjimin e të ushqyerit kafshës. Dhe menjëherë pas një ditë ose maksimumi 2 ditësh, qumëshi mund të jetë i pranueshëm për kompanitë. Kjo ka ndodhur në fakt. Për kompanitë e mëdha. Qartë, tani kështu që mos të marrim rastet sporadike, as të sulmojmë ato kompanitë e mëdha, por njëkohësisht duhet edhe kompanitë e mëdha duhet bërë me dijet dhe duhet thënë që shiko, nëse ky qumë është një fermeri, këtë rast ka qenë me aflatoksin, nuk do të thotë që pas 2 ditësh i njëjti qumë është jetë me aflatoksin. Jo patjetër, po atë ditë mund s'duhet ja marrësh. Kështu që atë ditë s'mund t'ja marrësh. Po një ditë është një efekti që ka ekonomik, i mos pranimit qumësh në një ditë është fare pa konsiderueshëm. Këtu bëhet fjalë për vendime që mund të marrin kompanitë për të mos marrë qumësh për një javë, për një muaj, ose për 10 ditë. Pastaj efekti ekonomik është loja Kozmodoja bashkë me AKU në fundja për analizën. Por roli që kanë inspektoriatet dhe autoriteti kombëtar i ushqimit është tjetër gjë. Ata, për shembull, sistemi që do të krijojë shteti dhe autoriteti kombëtar i ushqimit është ndryshe. Autoriteti kombëtar i ushqimit pavarësisht se ka raste sot aflatoksinës në periudhën e dimrit, duhet të ngrejë një plan monitorimi ose kontrolli vjetor. Ku thot, në bazë sasisë të qumshit që ka në Shqipëri, duhet të ketë një numër mostra që analizohen për këtë lloj mbetje. Dhe këto matrica janë përcaktuar në Bashkimin Evropian. Nëse Shqipëria ka një sasi për shembull mijëra tonë të qumshit, ose po i futem statistikat sa janë, për një sasi të qumshit që përalloket, duhet analizuar kaq mostra në vit. Për të parë, nëse ka rrezik të mundshëm ose jo. Dhe mbi bazën e kësaj pastaj duke gjetur gjetje dhe ku ka pikat e nxehta, ku ka raste pozitive, mund të shtoj pastaj numrin e mostrave për të analizuar, për të vlerësuar më drejt pastaj situatën për praninë e aflatoksinës.